Në mesin e shumë deputetëve të cilët nënshkruan pavarësinë e Kosovës, në atë kohë konsiderohej si deputetja më e re, e cila arriti që të bëhej pjesë në shkrimin të kësaj deklarate si një deklaratat më të rëndësishme të vendit tonë. Andaj sot kam kënaqësinë që bashkë me mua është ish deputetja më e re asaj kohe, Njumza Emine. Mirëmëngjes, e dashur. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Krasi që të kemi sot në studio edhe së bashku, t'i kujtojmë ato moment, ani pëse unë kam qenë pak mëni në moshmin, po që kujtoj shumë në atë moment edhe deklaratën edhe a momentin e shpallës pavarësis, ku edhe deputet arritën, apo besoj që më shumë emocion të nënshkruani në atë deklaratë që do mbete i shenjë historisë edhe pavarësisë të vendit tonë. Ti po besoj më së shpeshte e kujtojnë. Po, para se të edhe ti ndaj edhe momentet emocionale, por edhe të triumfi tim, edhe si deputetja ma e re, por edhe që kisha fatin dhe nderin që t'jeme edhe pjesë tashme një aktit historik deklaratës së pavarësisë së Kosovës, du t'i uroj gjithë shqiptarëve kudo që janë gëzuar dhe uroj që këtë vend tashme ta dojmë në atë kuptimin që se cili të jep kontributin dhe ta mbajmë, sepse kemi adresën e kemi identitetin kombëtar edhe shtetëror, por që duhet të çdoherë të punojmë që të ndërtohet dhe të jetë një shtet demokratik dhe normalisht dhe me shumë progrese. Meni shumë unime në këtë ditë? Po. Shkëmbeni unime? Po, unë zakonisht jam në për studio televizive edhe në Kosovë, në Shqipëri dhe në Maqedoni dhe me shumë kënaqësi dhe i pranoj ftesat dhe sepse du t'i ndaje dhe momente që shumë qytetarë dëshirojnë të dinë se si ka qenë edhe koha, a kemi ditë më herë që do të shpallet, do të thonë janë pyetjet që janë kurioztar të dinë, por unë a ditë e mbaj mend sepse sot është një kohë shumë e mirë me diell, por që a ditë ka qenë shumë ftoft. Dhe normalisht nuk e kemi dit asë ne që kemi qenë aty që do të ndodhë ajo, sepse duke dit edhe shumë breza edhe shumë dëshmor që kanë ra, ne jemi me faqë që në atë legislatur jemi pjesë të deklaratës, por që edhe një motiv edhe një përgjithsi, sepse thjesht në nënshkrues e deklaratës është moment krenarie, por edhe një emocion që bartë në vete, edhe unë kthehem çdo herë në atë ditë, sidomos këtë ditë është një emocion që është i pashpjegueshëm, edhe në mënyrën se si jemi, sepse gjithmonë e kam besu në lirinë dhe pavarësinë e vendit tim, por nuk e kam besu që unë do t'jem dhe do t'bëhem pjesë e historisë së bashku me kolegë që kanë qenë atë legislaturë, dhe shpeshere dhe takohemi edhe për këtë ditë edhe me kolegët të asaj legislature dhe i kujtojmë, por edhe reflektojmë se qëfar është bërë për këto 16 vite në Kosovë, por që mendoj që aqë shpejt ka shku koha kure kujtoj dhe kure shofë dhe sot ku jemi, mendoj që është bërë një progres, por ende ka për të bërë, sepse tashmë normalisht që janë edhe përgjithësi tjera, por unë jam shumë e lumtur, sepse e mbaj mend që edhe Gazeta Express nga gazetari dhe që e respektoj jashtë zakoni shumë Berat Buzhala, pa që një artikull deputetja më e re dhe deputeti më i vjetër Mark Krasnici që ende mbaj atë dhe kam në arkiv, se si e ka shkru në atë mënyrën më të mirë dhe kure kam ledzu, edhe unë kam pas emocion dhe si e ka përshkru që si deputetja më e re, sepse nuk ka qenë e letë, po ju them në atë ko ka qenë jashtë zakonisht sfiduse që t'jesh edhe ere, që t'jesh edhe për herë të parë, edhe për herë të parë edhe që të inaugurosh seancën me deputetin më të vjetër, për herë të parë në politikë, gjithçka ka qenë emocion, po them, por që tashmë është krejtë ndryshe, është edhe pjesëmarrja më shumë e vajzave dhe grave në politikë, edhe në rolin e vendimarrjes, duke fillu edhe nga e para shtetit, që ku së bashku kemi qenë edhe në mandatin e dytë me shkëlqesin Vjosa Osmani, unë kam qenë kryetare në atë ko, ajo ka qenë antare Komisionit për Integrim Evropiane, por që kur i shofë gratë zonja edhe shumë të tjera, edhe në gazetari, edhe në arsim, edhe në institucionet vendore,
e kam atë ndjesin që them sa mirë që ka ardhë kjo ditë edhe, edhe të ketë pjesmarje, sepse unë mendoj që nuk fale diçka, po ti duesh vetë a punosh dhe të luftosh për atë se çka dëshiron të bëhësh, jo vetëm në politikë, po e them, por edhe në këtë sferat në jetë. Po, cilat ishin një formatat që i kishit atë kohë si deputet, me qenë se dihej për një unë për afërsisht se kur do shpallemin, po cilat ishin informatat që i kishe aty po anë i afër, me qenë se keni qenë aty ku po zihej gjithë situata edhe i gjithë emocionit. Po, informatat kanë qenë shumë të rezervuara sepse gjithmonë na ashtën që të jeni në Kosovë, të mos lëvizni, sepse pritet në por orën normalisht që ne kemi ditë më herët, por prapë kemi qenë po them të rezervuar sepse ju e dini që edhe nëpër parti politike është një rend ku duhet të respektohen edhe informata dhe të mbeten aty, por që po them, unë personalisht dhe shumë kolegë tjerë, deri sa kemi shku atje, nuk ju besoj? Nuk, jo, dhe pavarësisht asaj që unë e mbaj mend edhe kur kam hynë në kuvendin, në ndërtesën e kuvendit të Kosovës, por edhe mrenda ka qenë një qytetar të shumët edhe jashtë dhe me gazetar të shumë që e përcjellin dhe pyesnin, por që në momentin e në shkrimit të deklaratës e pavarësis, jam e vetëmja nësë ishin edhe videot edhe në arkiv që janë, që jam vonu më së shumëti, sepse më është dridhe dhe dora nga emocioni, por edhe jam e ndu para se të nënshkruaj, sepse nëse i shifni edhe nënshkrimet e kolegve tjerë janë pa emër dhe pa mbi emër një piesë, por unë kam e ndu, sepse ka ardhë në atë moment edhe ajo përgjithshmëria, se si ta bëj edhe në shkrimin, dhe kam bë me emër dhe mbi emër. Një ashtë gjonë, do të figurojnë për gjithmonë atë e emërit, kështë që shumë i shekë me ndu këtë pjesë në asë soloj situate. Po, edhe më kanë bëdhe këtë pytje në fundë, se pse u vonove ka shumë kër u këteva në ullë, se thash po, e mendova dhe se është përgjithsi e madhe dhe është deklarata që nuk nënshkruhet çdo ditë, është një akt historik që mbetet për gjithmonë dhe edhe të vjen ai moment, por që ja, kjo ka qenë edhe që e mbaj mend edhe sartë në nënshkruaj, edhe dokumentet tashmë që jam në më kujtohet lidhet me atë moment. Po, lidhet me nënshkrimin e deklaratës pavarësisë. Po, e këshim përmend pak kronologjikisht që nga mëngjesi si ishte dita, me qenë se po besoj qysh në mëngjesin i taku bashkë me kolegë me deputetët jenë për të nisë një ditë të gjatë edhe të palashme cilën e kemi prit me vite e shekuj. Po, kemi pas mbledhje të grupit parlamentar, fillimisht e kam pikë kafën e mëngjesit si gjithmonë me prindrit edhe me diqet gjithë janë zgju herët dhe me padurim dhe ata kanë qëndru pranë televizionit dhe ajo momenti edhe kur telefonin më është dashtë me ndalë sepse non stop dhe bënte dhe se si kur, por që kjo ka qenë do shta dhe po kur është përfundu, kemi shku edhe duman kemi dalë, mezik që kemi dalë nga objektin, nga qytetarët duke na përqafu edhe endëm kujtonë edhe duat i takoj edhe qytetarë që po provoj edhe t'i gjej se qëfar përqafimi kanë arë të unë edhe jo ambet. I ke ato pamja ishe? Apo ftyrat i kam parasysh, por jam duke bë përpjekje që t'i gjej edhe fotot që t'i takoj, sepse është e di që ka qenë një burë me një mosh, por edhe një grua, në fakt qift, që më kanë bajt edhe nga duart kanë fillu që të më nuk më lëshonin me përqafimin, por edhe me... E po më rëmqet dhe trupje dhe tashkë për të regajnë. Kjo ka qenë edhe unë du edhe po bëj përpjekje që të takoj, sepse di që edhe kolegët e tjerë kanë vazhdu që të pinë kafe dhe më kanë thanë një sekundë se pori me qytetarë, sepse dhe unë doja me ndoa dhe me ata, se ka qenë shumë ftoft edhe ata me orë të tana kanë pritë para ndërtesës kuvendit të Kosovës. Po, edhe dita vazhdoj, u këthyjët në kuvend, se o anë sa njësi, gjithshka. Po, dita vazhdoj, normalisht që ka qenë e rrethuar me gazetarë nga krejt bota, do të thotë, edhe aqë shumë ka pas edhe interesim dhe të medjave të ndërkombëtare, sa që
po them, derisa kemi dal nga aty, kanë qenë edhe momentet nga stafi i kuvendit që dëshironi të bënin foto, edhe nga kolegët, unë normalisht që kam vazhdu me kolegë, por i kam vazhdu edhe me familjen time dhe me shoqëri, sepse gjatë rrugëtimit tim në karierë, kanë qenë familja mbrapa dhe normalisht edhe shoqëria që ti dëshiron me nda dhe, po ka qenë fest kudo, në çdo lokal ku ke shku, ka pas muzikë dhe ka qenë si një ëndër, do të thotë një ëndër që pa kujt i besoj. Po, pa kujt i besoj, por që më së miri, ndoshta e dim ne kur e përjetojmë dhe që nuk përsëritet asnjëherë, sepse janë ato momente që të vijnë pa ndonjë planifikim, por edhe tek ka qenë edhe restoranti De Rada, ku afër kuvendit, ku ata aq atmosferë kanë bërë dhe aty ka qenë një moment kur ende është, aty kanë, po, aty kemi shku e mbaj mend pas seancës, edhe me kolegë, kanë qenë edhe kolegë nga partitë të tjera, ku e kemi fillu festën aty po ndalemi edhe një hand tek në shkrimi. Po. Edhe po e shojmë nga afën aty edhe në shkrimit të në që ti dhe vendose me shkru edhe emrin edhe mbi emrin, me qenë së është një akt i cili do mbetej për jetë, një akt ligjor mbi të gjitha dhe një akt i cili do shënoj historinë. Shumë që të ka shku mendja në atë kohë me vendose edhe emrin e mbi emrin, për dallim nga po e shojmë edhe pse edhe njëri nga deputetët po mduket e ka bërë të njëjtën gjë. Po, por një shumicë nëse veç duket aty, por një shumicë e kolegëve, këtu është fati që po, janë edhe kolegu, janë disa kolegë afër meje, por shumica e në shkrimeve nuk janë kështu, nëse veç është mundet regjia që të vendosë deklaratën edhe të shihet edhe në shkrimet, por që unë po them edhe ata kolegë kanë pas emocione dhe sigurisht ashtu e kanë mendu, por që unë po, duket qartë edhe kam pas kujdes edhe mënyrë shumë të si që shini që të jetë emrin dhe mbiemrin. E mban një kopje të deklaratës, me qenë se është krenari edhe për familjen tënde dhe për një mes që a ke arrit me u bë pjesë e historisë Kosovës? Po, pa tjetër, e mbaj edhe në shtëpi, mbajnë edhe antarët e familjes, shoqëria ime, edhe kërkojnë edhe shumë meqt edhe kur ka festa apo dhe ditëli unë dhurata i bëjë edhe deklaratën, sepse duhet se cili qytetar të ketë, sepse kjo është deklarat e akti ma i lartë edhe në që duhet të adinë edhe shumë gjeneratat të reja, edhe në zyre e mbaj, por që duhet edhe shumë gjeneratave të reja në përshkolla, sepse kjo është identiteti jonë, edhe këtë duhet të adi se cili fëmi, se si ka, jo vetëm për deklaratën, por edhe para se të vje dhe rriti kjo moment, se qëfar sakrifice ka pas në gjatë rukëtimit të shpallis e pavarësisë së Kosovës. Po, do të kemi, po, kjo është edhe fotografia më në shkrimi, cilën edhe ti një muzeku në kupe, dhe po i shohim anipse janë ndoshta më vështirë të dalueshme edhe në shkrimet edhe emna gjithësësi. A ditë pas në shkrimi, the që vazhduat në fest, në njën nga kafenit aty po një afën kuvendit, nuk po e ti dalime politike, gjithë ishit bashk? Jo, jo. Në fakt, gjithëmonë, unë edhe sa kam qenë edhe në kuvend dhe kur kam kryesua dhe Komisionin për Integrim Evropiane si kryetare, asnjëherë nuk duhet këtë, jo vetëm që s'kam pasur personalisht, sepse kur ka të bëjë interesi nacional duhet të gjithë të jemi të bashkuar, dhe edhe nga natyra ja me këtë frymën e bashkëpunimit dhe të ekipës, por që unë shpesher e shof edhe që ende nuk e kemi atë frymën e unitetit kur të ka të bëj me interesat nacionale. Nuk e di ne si individ jemi shumë të suksesshëm në jashtë vendit kur shkojmë, por kur ka të bëj në interesat nacionale, e kam një përshtypje që më shumë e luftojmë njëri tjetrin se sa të bashkohemi, po e them në gjitha fushat, duke fillu edhe nga muzika, edhe nga kultura, edhe nga, e sidomos në politikë, kjo nuk duhet të jetë.
Ne edhe në për familje tona kemi debatet të ndryshme dhe kjo është forma e demokracisë që por nuk duhet thotë që ti ta luftosh edhe ta cënosh edhe integritetin e Kosovës, karshi edhe qytetarve, por edhe karshi edhe bashkimit evropian. Unë mendoj që duhet kultivohet fryma e unitetit në kudo ku jemi dhe ta përqojmë këtë mesaj që ne jemi një shtet demokratik, ne jemi një shtet ku e dëshirojmë edhe më të mirën. Tash është një moment i mirë, sepse unë atë kohë, kur e kam udhëheqë Komisionin për Integrim Evropiane, kemi bërë përpjekje të shumta për plotësimin e kritereve për liberalizimin e vizave, dhe tashmë këtë vit është edhe më ndryshe, sepse unë e di që shumë qytetarë janë edhe jashtë vendit për ta festuar dhe këtë ditë dhe bashkohen edhe me familjarët, sepse nuk kanë pasur edhe këtë mundësi që se sot është fest kudo. Edhe duhet këtë fest në kuptimin e reflektimit, por edhe të krenarisë që kemi identitetin ton, e kemi adresën ton, e kemi flamurin ton, kemi himnin ton, një flamur pavarësisht që disa edhe nuk e kanë përqafu, por unë mendoj që ky është identiteti jonë dhe duhet të përqafohet. Ne jemi një kom, kuptohet, flamuri Shqipërisë duke ardhë, unë i pash edhe në për shumë kishin dekoru edhe qytetin, është shumë mirë që tjetë edhe flamuri Shqipërisë, sepse na jemi një kom, por mos të harojmë që ky flamur është identiteti jonë. Atë duhet të mbaj, sepse edhe në zyre, ku do, unë personalisht i kam dy flamuj, kuptohet, por kur të shkoj të përfaqësoj vendin tim, unë përfaqësohem me flamurin ton, që jam shumë krenare, pavarësisht jo vetëm se jam në shkruse deklaratës, por që njëre përgjithmonë është që nuk duhet të kem këtë pse kjo ngjyrë është, kjo flamur që është. Aty përveç deklaratës edhe shpalljes u zbulua edhe flamuri më i ri i Kosovës në atë kohë. E kishit pa në më henet, apo ishte gjithka aty për në aty që edhe ju e patë si deputet? Edhe ne kemi, nuk është që edhe jemi pyetur edhe për këtë, por që normalisht që një ngjyre kaltërt, një ngjyre shpresës, kushdo që ka ideu, dhe kjo... Cilat ishin komentet nësë të kujtohen atë ku midis kolegve mes deputetve, momenti kur e patë flamurin edhe identitetin ma të rritë Kosovës? Ka pas komentet të ndryshme, dhe pse gjashtyje, pse ngjyra e verdhë, pse... Por që me doj që pas gjitha tyre komenteve, prapë se prapë kanë votu, sepse është dashë të votohet normalisht, dhe komente të ndryshme. Por që besoj që kjo ka qenë mëse miri e duar, apo dhe kushdo që e ka ideu, ne në ato momente, pa djetër që është dashtë të marim vendimin, sëpse ka qenë qlirimi i vendit. Kjo është kryesoria në bitë gjitha që triumfini i shtetit tonë, që t'jemi të lirë dhe mos të kemi më barjera si që kemi pas. I gjithë vendi u vërshua nga prestigjozet ndryshme botërore, po ashtu edhe emisarë cilët kanë qenë për mision në Kosovë, keni pas takime, shkëmbime, biseda, shfjallë, shpërbesoj urime? Po, unë ende... Edhe intervista. Edhe intervista, po, edhe në... Ku do që shkoj dhe tashmë edhe si presidente komitetit Paralimpik të Kosovës, unë me këtë flamor, dhe këtë flamor është Komiteti Paralimpik i Kosovës, që është vendosë dhe flamuri, edhe aty ka qeni emocion, du të ndaj edhe në televizionin e juaj, sepse ende nuk e kam ndar, kur është votu për pranimin e Komitetit Paralimpik të Kosovës nga gjitha shtetet për që t'jemi pjese në asamblenë generale. Ka qenë edhe aty një krenari, ku unë me atë flamur, kur më është dorzu dhe kur
Emocion jashtë zakonishti i madhë, sepse u pranu Kosova tashmë është për herë të parë që do tjetë pjesë e lojrave paralimpike Parisi 2024, dhe është edhe tjetër histori, ku tashmë Kosova është për herë të parë, po them, edhe në historinë e sportit paralimpik, që ky flamur do tjetë edhe në gusht në Paris, me paratletët tanë, ku do të parakalojnë në pjesëmarrjen e lojrave paralimpike të Kosovës. Kështu që, po them, ky flamur kudo që shkoj, edhe në prezencë, në pjesëmarrjen time si president e Komitetit Paralimpik, por edhe në angazhime tjera që i kam, gjithmonë dhe kur i them që po, dhe deklaratën kur e shoh që ose edhe hulumtojnë edhe për profilin tim, bëjmë pyetje të shumta si ke arrit, është krenari, janë komente të ndryshme edhe nga organizatorët, por edhe nga gazetarët që kam shku në televizionet të ndryshme, duke filluar nga Amerika e po edhe nga shitet tjera të Bashkimit Evropian, që mos i përmendim më rreth. Por është interesimi madhe edhe në televizionet e Shqipnis, ku më ftojnë edhe nuk më harrojnë, sikur jo, du të vlerësoj televizionin e juaj për kujdesin që e keni, por edhe për mbështetjen që keni të regu për aktivitetet që unë i zhvilloj në kuadrët dy organizatave që i udhëheqi, kështu që jam mirënjohëse jashtëzakonisht shumë. Po, pa dyshim edhe për ne, themi, për gjitha mediat është obligim që t'i bani atëqisim suksesit e vendit dhe të rinjve tonë, në gjitha tyre cilët e përfaqësojnë shtetin tonë denjë. Si ishte e nesër mja pas pavarësis me qenë se kur pjasim për pavarësin, gjithmonë 7 vjetë shkurti si kur ka nësi të nesër më ndje qëfar do bëj, ku të nisej, me qenë se ju prisit një punë e gjatë e cila duke se aty kështë e fillu. Me ju thanë të drejtën, tërnatën dheri në mëngjes, unë nuk kam bëgjum, duke festu, por që me ato dy orë gjumë, prap kam dalë, sepse puna ka vazhdu, dhe prap duke diskutua, dhe normalisht ka qenë prap, po theme, dhe ajo ana e... A ka ndodhë, si ka ndodhë, dhe gjitha duke i përcjele dhe gazetat të ndryshme dhe po edhe në intervista e di që janë ftu, ka shku edhe dita edhe me angazhime, por edhe me intervista të ndryshme, duke i ndoa dhe momentet, por edhe për fushat e ndryshme që veç unë kam qenë atë ko në Komision Parlamentar për punë dhe mirëqenie sociale. Sot në mbetet që këtë rrugë të vazhdojmë duke e përbacu shtetin tonë ashtu si që është mësëmine dhe nështa që edhe shteti jorë më vonë tjetë krenojnë për shumë emna. Këtë po e bëni edhe në punën tashma? Po, unë po jashtë politikës, mirë po me një ambasador tjetër. Po, edhe këtu ku jam, sepse ta ndërsohët Komiteti Paralimpik në dy organizatat më të mëdhaja botërore edhe të pranohët, mendoj që nuk është vetëm politika ku ti e përfaqëson vendin, është edhe gazetaria, është edhe sportin. Ne i kemi ambasadorët më të mirë, që krejtë Kosova e din, por unë, tashmë janë bërë dhe shumë, duke fillu nga Majlinda, Nora, Kili, e shumë të tjerë. Kemi edhe nga muzika, Rita, Dua Lipa, Beberegja, e plot të tjerë. Mendoj që se cili qytetar, ku do që përfaqësohet, që përfaqëson vendin, duhet të jetë ambasador dhe të promovoj vendin më të mirë. Nuk promovohet vendin duke u... duke mos pasin unitetin dhe duke e mohu shtetsin tënde, edhe duke undje inferiore karshi të tjerve. Unë, për shembol, kam shumë takime dhe konferenca ku shkoj dhe besom një që të barabart jemi, sepse aqë shumë ka potencial në Kosovë, aqë shumë ka potencial edhe të punës që e bëjmë, sa që kjo është mënyra më e mirë, po them, për mes edhe sportit, edhe shumë fushave tjera që të tregojnë qëfar kultura kemi, të tregojnë për familjen qëfar vlera kemi ne si familje. Unë shpesher, kur i tregoj se qëfar vlera ka dhe sa është e shenjt familja jonë, edhe qëfar ushimi kemi,
përkundër, po them, sfidat i kemi, por unë gjithmonë mundohem që ti tregoj anët e mira që i ka Kosova, por edhe ato anë që nuk i ka, mendoj, gjithmonë mundohem që ti sjell Kosovës me projekte të ndryshme dhe që të ndihmohet, sepse kjo është mënyra më e mirë ku ti e ndihmon shtetin tënd. Edhe secili qytetar, një mesazh ku e kam, kudo që është, duhet ta doj vendin e vet në mënyrën që t'jep kontribut dhe mos të presin vetëm nga liderët. Por ata ku janë, se cili duke filluar dhe nga mirëmbajtja e pastërtis në natyrë, sepse ka shumë kur i shof, unë them që duhet të filloj se cili nga vetja, që ta shef edhe parkun pa mbeturina. Çfarë po bëj unë për shtetin? Çfarë po bëj unë për shtetin? Dhe këtu duhet të jetë ajo ana e kur e don ti vendin, don me pa edhe pastërt. Normalisht që është përgjegjësia edhe e institucioneve që ti kryjnë punë të veta, por edhe një përgjegjësi edhe të shtetit, edhe të qytetarëve që të kontriboj dhe të jetë një shtet më i miri në botë me anën e, sepse ne kemi të regu, po theme dhe njëherë, kemi artistët tonë dhe ambasador tonë, por duhet shumë progres. Unë sot më shumë duhet të flasë për progres, sepse jemi në moment, jemi një ditë feste, por duhet edhe një moment reflektimi që çfarë është bërë për këto 16 vite. Unë, nështë tri elemente mund të me përmen, kemi pas zhvillim, gjatë këtë në 16 vite, me qenë se neve shpeshen mësojmë, jemi vetëm kritike, rralë heni shojmë edhe ato të minat edhe zhvillimin që kemi pasur, pavarësisht situata ndryshme politike, tensioneve edhe momenteve të pakëndshme. Kemi pas zhvillim, por kemi edhe regres. Duke filluar dhe, ja, po, po i filluar nga policia e Kosovës, sepse duke ardhë i pash policin, se si e ruajnë ambientin, dhe më rastisit që dhe t'i shofe dhe ju i dini që nuk kanë asë sigurime shëndetsore, dhe nuk i kanë asë ato pajisjet që duhet i kenë. Po i filluar nga policia, sepse sot ishte mbush gjithë me ruajnë sigurej, me siguri, dhe pastaj, nëse i filluar me dhe të ana e shëndetsis, në spitale tona kemi doktor shumë të mirë, por e kemi padhe në pandemi se si është sigurimet shëndetësore ende nuk i kemi. Po dalë edhe të karsimi. Kemi shumë studenta që kanë potencial, por sa po prodhohet, ne kemi edhe rezultatin e që doli edhe nga PISA se si dolëm të fundit. Dhe kjo nuk është mirë, duhet të bëhen reforma edhe aty. Te gjysori, duhet gjysore dhe tjetë, une kam një përshtypje që kemi aqë shumë gjyshtar të mirë, por politika që mos të interferoj dhe të ketë një anë të gjyshorit më të mirë. Pastaj të infrastruktura, po dalet e infrastruktura të personat me aftësi të kufizuar. Ne nuk kemi qasje për to, dhe në për gjitha objektet ku bëhen, edhe në rrugë jo isheni. Ideni edhe më së miri, por unë po flesë në aspektin e infrastrukturës të para atletve tanë, kur unë i zhvilloj aktivitetet sportive, gjithmonë duhet jetë një përcjels. Apo dhe qasja atyre në institucionet vendore mungon. Mos flasim ande edhe për shërbimet e tjera. Dhe ka dhe shumë një list, okej, liberalizimi i vizave, basave, por kjo është një padrejte madhe, sepse kjo është do duhet të ndote qysh më herët, sepse në atë ko ne veç e kemi i plotësum të gjitha kriteret, por prapë kjo ishte diçka që ndodhi, por që mendoj që është shumë evonuar, sepse tashmë ne nuk i kishim pas ato rrate e gjata dhe qysh i kemi pas të qytetarve në maltretimin, diskriminimin që është bërë. Pavarësisht që unë nuk e kam pas këtë telashe me pajisje të vizave, por unë pse nuk e kam pas, nuk duhet të jemi të mendoj vetëm të ana personale, unë i kam pas antarët e familjes ku kam pas vështërsi dhe shumë qytetarë të tjerë kur i kam pas pritje nuk më është duke në regull. Pastaj edhe ana e, unë mendoj që edhe disa për shembull portale, pavarësisht që unë e kam një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me mediat, por duhet i bëj edhe një apel që të ketë më shumë gazetarë që të bazohen në faktet dhe të hullumtojnë më shumë dhe mos të marim copy-paste, po shprejmë kështu. Për kundër që unë prapë, po e them,
kam një bashkëpunim të shkëlqyeshëm me të gjitha media dhe kjo ka, më ka ndihmu që ta promovoj aktivitetet dhe që të jemi pjesë arma më e fort edhe që kam pas. Du ta potensoj, kanë qenë edhe mediat që kanë promovu aktivitetet dhe tashmë jemi pjesë e barabart e botës, jemi Kosova, tashmë është pjesë, po them, si Komitet Paralimpik i Kosovës. E me qënë se jemi të sporti, pa të shep që një imazh të mirë do i sillin edhe organizimi i lojna me zë dhe tonë, një prezentim shumë i denjë, është një mundësi shumë e mirë për shtetin tonë, ti tregojmë vlena tona edhe ti tregojmë botës se kush jemi ne. Po, tashmë, po them, kjo është lajm i jashtëzakonshëm. Edhe pranimi i Komitetit Paralimpik të Kosovës në arenën botërore është lajm i jashtëzakonshëm, është mrekulli. Por tashmë janë përgjegjësitë po dhe zotimet që duhet qeveria e Republikës Kosovës të mundsi. Ti përkthem, po patjetër që duhet, sepse tashmë edhe shteti jon, edhe qeveria e Republikës Kosovës ka obligime kashi të para atletëve. Unë së shpejti do të nënshkruaj edhe marveshjen me Ministrinë e Kulturës, Rritjes dhe Sportit dhe gjithmonë po loboj dhe po avokoj që të përmirësohet gjendja, të bëhet një qendër parasportive, një qendër ku të gjithë para atletet ta kenë një hapësirë që të ushtrojnë, sepse unë ne po flasim për pjesëmarrjen tonë të lojrave paralimpike, por besojmë që ende kemi sfida të pajisim personat më aftësi të kufizuar me rekuizita sportive, me pajisje të karrosave që janë sportive. Por që me mbështetje dhe tashmë po e presim edhe këtë lajm edhe nga qeveria e Republikës Kosovës, javën tjetër besoj, me buxhetin se çfarë përkraje do të ku kam marrë edhe premtime nga Ministria e Kulturës, Rinjës dhe Sportit, që do të ketë mbështetje edhe për federatat parasportive, por edhe për Komitetin Paralimpik të Kosovës. Por që unë mendoj që duhet të bëhet edhe më shumë. Unë e kuptoj edhe buxhetin e limituar, por nuk e kuptoj që nuk e kuptoj ende anën e vlerave të paralimpizmit, një pjesë ku këta nuk duhet të shohin, po flasim për personat me aftësi të kufizuar, që nuk duhet të shohin sa për mëshirë, por duhet t'i ndihmojnë edhe të përgatiten që t'jenë pjesë me kolegët e tyre në garat ndërkombëtare. Më herët nuk e kanë pas këtë mundësi, sepse nuk kemi qenë të pranuar, por tashmë mundësit janë. Mbështetja po besoj që do t'jetë edhe më e madhe, me buxhet është fjala, sepse gjithçka lidhet edhe me buxhet, se gjitha këto aktivitete, gjitha këto garat që zhvillohen, e kanë koston e tyre. Njonza, po të drejtohem kështu, ishte kënaqësi që i ndam këta minuta së bashku edhe që u rikthyem pas 60 vitën pa në momentin ku u shkruaj historia e vendit tonë edhe po besoj që ka me mbet një kujtim i min edhe një kujtim për cilin ta ka lakmi shumë persona. Një kujtim i mirë jo vetëm për ty, mirë po edhe për familjanë e tu, me që se kanë jetë të arritur në atë personale, janë edhe krenari e familjes edhe shoqërisë edhe e kolegëve. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi, me ndoa gjitha këto edhe momentet të nënshkrimit të deklaratës, por edhe reflektim mbi gjitha ato se çka na u preokupojnë edhe si qytetar fillimisht të Republikës Kosovës, por edhe si deputete për dy mandate, ku ndjehem jashtëzakonisht e lumtur që me ato mundësitë që i kam pas, me atë vullnet që kam pas, jam mundu që të angazho maksimalisht dhe tashmë krejt me një fush tjetër jam, por edhe këtu vazhdon kontributi im edhe personal, por edhe profesional. Ishte kënaqësi, po ashtë një fest të mbanë sotit e mujin. Faleminderit shumë.